Data 7 janar, Zanafilla, kapitulli 7. Atëherë Zoti I tha Noeut: hyr në ark bashkë me tërë familjen tënde, sepse pash se je I drejt para meje në këtë brez. Nga çdo lloj kafshë të pastër merr 7 çifte, meshkuj e femra, si dhe nga kafshët jo të pastra 1 çift, mashkull dhe femër. Edhe nga zogjtë e qiellit merr 7 çifte, meshkuj e femra, për të ruajtur gjallë faren e tyre mbi faqen e tërë dheut. Sepse pas 7 ditëve do të bëj që të bjerë shi mbi tokë për 40 ditë e 40 net me radhë, dhe do të shfaros nga faqja e dheut tërë qenjet e gjalla që kam krijuar. Dhe Noeu bëri pikërisht ashtu siç I kishte urdhëruar Zoti. Noeu ishte 600 vjeç kur mbi tokë ndodhi përmbytja e ujrave. Kështu Noeu u fut në ark bashkë me bijtë e tij, me të shoqen dhe me gratë e bijve të tij, për shkak të ujrave të përmbytjes. Nga kafshët e pastra dhe nga kafshët jo të pastra, nga zogjtë dhe nga të gjithë llojet që zvarriten mbi tokë, erdhen 2 nga 2 para Noeut në ark, 1 mashkull dhe 1 femër, ashtu siç e kishte porositur Perëndia Noeun. Dhe ndodhi pas 7 ditësh që ujrat e përmbytjes erdhen mbi tokë. Në vitin e 600 të jetës së Noeut, në muajin e dytë dhe në ditën e 17 të muajit, në atë ditë tërë burimet e humnerës së madhe shpërthyen dhe kataraktet e qiellit u hapën, dhe ra shi mbi tokë për 40 ditë e 40 net. Po atë ditë hyn në ark Noeu dhe bijtë e tij, Semi, Kami dhe Jafeti, gruaja e Noeut, si dhe 3 gratë e bijve të tij me ta. Ata dhe të gjithë bishat sipas llojit, tërë bagëtia sipas llojit të saj, të gjithë rrëshqanorët që zvarriten mbi tokë sipas llojit të tyre, tërë zogjtë sipas llojit të tyre, tërë zogjtë e çfarëdo lloji. Ata erdhen te Noeu në ark 2 nga 2 prej çdo mishi që ka frymë jete. Hyn mashkull e femër, nga çdo mish, ashtu si Perëndia e kishte porositur Noeun. Pastaj Zoti I mbylli brenda. Dhe përmbytja ra mbi tokë për 40 ditë me radhë, dhe ujrat u rritën dhe e ngritën arkën lart mbi tokë. Ujrat u shtuan dhe u rritën shumë mbi tokë. Arka pluskonte mbi sipërfaqen e ujrave, dhe ujrat u shtuan me forcë të madhe mbi tokë. Të gjithë malet e larta që ndodheshin nën tërë qiellin u mbuluan. Ujrat u ngritën 15 kubit mbi to, dhe malet u mbuluan prej tyre. Kështu u shuan të gjitha llojet e mishit që lëviznin mbi tokë, zogjtë, bagtia, bishat, rrëshqanorët e çdo lloji që zvarriteshin mbi tokë dhe tërë njerëzit. Diq çdo gjë që ishte mbi tokën e thatë dhe që kishte frymë jete në vrimat e hundës. Dhe të gjitha gjallësat që ishin mbi faqen e dheut u shfarosën, duke filluar nga njeriu deri te bagtia, te rrëshqanorët dhe zogjtë e qiellit. Ato u shfarosën nga toka dhe shpëtoi vetëm Noeu bashkë me ata që ishin me të në ark. Dhe ujrat mbuluan tokën për 150 ditë. Mateo, kapitulli 7. Mos gjykoni, që të mos gjykoheni. Sepse me atë gjykim me të cilin gjykoni, do të gjykoheni, dhe me atë mas me të cilin matni, do t'ju matet edhe juve. Por përse e shikon lëmishten në syrin e vëllait tënd, dhe nuk e vëre trarin në syrin tënd? Ose si thua vëllait tënd, më lër të nxjerr lëmishten nga syri yt, dhe ja, trari është në syrin tënd? Hipokrit, hiqe më parë trarin nga syri yt, dhe pastaj do të shikosh qartë të nxjerrësh lëmishten nga syri i vëllait tënd. Mos u jepni qenve gjërat e shenjta dhe mos I hidhni margaritarët tuaj para derrave, që të mos I shkelin me këmbët e tyre dhe të kthehen dhe t'ju shqyejnë. Lypni dhe do ju jepet. Kërkoni dhe do gjeni, trokitni dhe do t'ju hapet, sepse kushdo që lyp merr dhe ai që kërkon gjen, dhe atij që troket do t'i hapet. Ose cili është ai njeri ndër ju që po t'i lypi biri buk do t'i jap një gur? Dhe po t'i lyp një peshk t'i jap një gjarpër? Nëse pra ju që jeni të ligj, dini t'u jepni dhurata të mira bijve tuaj, aq më tepër ati juaj që është në qiej, do t'ju jap gjëra të mira atyre që ja lypin atij. Gjithçka pra që ju doni t'ju bëjnë njerëzit, kështu ua bëni edhe ju atyre, sepse ky është ligji dhe profetët. Hyni përmes derës së ngushtë, sepse e gjerë është dera dhe e hapur është udha që të çon në humbje, dhe shumë janë ata që hynë nëpër të. Sepse e ngushtë është dera
dhe e shtrënguar është udha që të çon në jetë, dhe pak janë ata që e gjejnë. Por ruhuni nga profetët e rrem, të cilët vinë te ju me të veshur delesh, por për brenda janë uqër grabitçar. Do t'i njihni nga frytet e tyre. A vilet vallë rrush nga ferrat ose fiq nga murrizat? Kështu çdo pemë e mirë jep fruta të mira, por pema e kalbur jep fruta të këqija. Një pemë e mirë nuk mund të jap fruta të këqij, as një pemë e kalbur të jap fruta të mira. Çdo pemë që nuk jep fryt të mirë pritet dhe hidhet në zjarr. Prandaj do t'i njihni ata nga frytet e tyre. Jo kushdo që më thot Zot, Zot, do të hyjë në mbretërinë e qiejve, por ai që bën vullnetin e Atit tim që është në qiej. Shumë do të më thonë atë ditë, Zot, Zot, a nuk profetizuam në emrin tënd dhe i dobuam demonët në emrin tënd dhe kemi bërë shumë vepra të fuqishme në emrin tënd? Dhe atëherë do t'ju rrofej atyre. S'ju kam njohur kurrë. Largohuni nga unë, ju që keni bërë pa udhësi. Kushdo pra që i dëgjon këto fjalë të mia dhe i bën, do ta krahasoj me një njeri të mençur që e ka ndërtuar shtëpinë e tij mbi shkëmb. Dhe ra shiu, dhe erdhën lumenjt, dhe fryn era dhe u përplasën mbi atë shtëpi. Dhe nuk ra sepse ishte themeluar mbi shkëmb. Dhe kushdo që i dëgjon këto fjalë të mia dhe nuk i bën, do të krahasohet me një njeri budalla që e ka ndërtuar shtëpinë e tij mbi rër. Dhe ra shiu, dhe erdhën lumenjt, dhe fryn era dhe u përplasën mbi atë shtëpi. Dhe ajo ra dhe rënja e saj që e madhe. Dhe ndodhi që kur Jezusi mbaroi këtë fjalë, turmat mbeten të habitura nga doktrina e tij, sepse ai i mësonte si një që ka autoritet dhe jo si skribët. Ezdra, kapitulli 7. Mbas këtyre gjërave, në mbretërimin e Artakserksit, mbretit të Persisë, Ezdra, biri i Serajahut, biri i Azarias, biri i Hilkiahut, biri i Shalumit, biri i Cadokut, biri i Ahitubit, biri i Amarjahut, biri i Azarias, biri i Merajothit, biri i Zerajahut, biri i Uzit, biri i Bukit, biri i Abishuas, biri i Finehasit, biri i Eleazarit, biri i Aronit, kryeprift. Ky Ezra vinte nga Babilonia. Ishte një shkrues kompetent në ligjin e Mojsiut të dhënë nga Zoti, Perëndia i Izraelit. Mbreti i dha të gjitha ato që i kërkoi sepse dora e Zotit Perëndisë së tij ishte mbi të. Në vitin e 7 të mbretit Artakserks, u ngjitën gjithashtu në Jeruzalem disa nga bijtë e Izraelit dhe të priftërinjve, levit, këngëtar, dertar dhe nethinenj. Ezdra arriti në Jeruzalem në muajin e 5, që ishte viti i 7 i mbretit. Ai e filloi udhëtimin e tij nga Babilonia ditën e parë të muajit të parë dhe arriti në Jeruzalem ditën e parë të muajit të 5, sepse dora mirëbërëse e Perëndisë së tij ishte mbi të. Në të vërtetë Ezdra i ishte kushtuar me gjithë zemër të studionte ligjin e Zotit, ta zbatonte dhe të mësonte në Izrael statutet dhe dekretet. Ja kopja e letrës që mbreti Artakserks i dorëzoi priftit Ezdra, shkruesit, një shkrues kompetent në urdhërimet e Zotit dhe në statutet e tij dhëna Izraelit. Artakserksi, mbreti i mbretërve, priftit Ezdra, shkruesit kompetent në ligjin e Perëndisë së qiellit. Përshëndetje e të tjera. Unë kam nxjerrë një dekret sipas të cilit kushdo nga populli i Izraelit dhe nga priftërinjtë e tij dhe nga levitët e mbretërisë sime që ka vendosur lirisht të shkojnë në Jeruzalem mund të vi me ty. Në të vërtetë ti je dërguar nga ana e mbretit dhe nga 7 këshilltarët e tij për të bërë hulumtime në Judë dhe në Jeruzalem mbi ligjin e Perëndisë tënd që është në duart e tua, dhe për t'i quar argjendin dhe arin që mbreti dhe këshilltarët e tij ja kanë ofruar spontanisht Perëndisë së Izraelit, banesa e të cilit është në Jeruzalem. Dhe tër argjendin dhe arin që mund ta gjesh në tër krahinën e Babilonisë, së bashku me ofertën vullnetare që bëhen në mënyrë spontane nga populli dhe nga priftërinjtë për shtëpinë e Perëndisë së tyre në Jeruzalem. Prandaj me këto para, ti do të kujdesesh të blesh dema, desh dhe qengja me ofertat e tyre të ushqimit dhe të libacioneve dhe do t'i ofrosh mbi altarin e shtëpisë së Perëndisë tuaj që është në Jeruzalem. Sa për pjesën tjetër të argjendit dhe të arit, do të bëni atë që të duket e mirë ty dhe vëllezërve të tu, sipas vullnetit të Perëndisë tuaj. Edhe veglat që të janë dhënë për shërbimin e shtëpisë së Perëndisë tënd, vendosi përsëri përpara Perëndisë së Jeruzalemit.
për çfarëdo lloj nevoje tjetër të shtëpisë së Perëndisë tënd që të takon ty ta plotësosh, do ta plotësosh me shpenzimet e thesarit mbretëror. Unë, mbreti Artaxerxes, urdhëroj të gjithë arkëtarët e krahinës Matan Lumit, gjithçka që do të kërkoj prifti Ezdra, shkruesi i ligjit të Perëndisë së qiellit, t'i plotësohet menjëherë. Deri në 100 talente argjendi, 100 kore gruri, 100 bate verë dhe 100 bate vaj dhe krip në sasi të pakufizuar. Tërë ato që janë urdhëruar nga Perëndia i qiellit të zbatohen me zell për shtëpinë e Perëndisë së qiellit. Pse zemrimi duhet të bjerë mbi mbretërinë e mbretit dhe të bijve të tij? Përveç kësaj, ju njoftojmë se nuk është e lejueshme të merren haraçe, tatime ose taksa kalimi nga asnjë prej priftërimve, levitëve, këngëtarëve, dertarëve, nethinejve dhe shërbëtorëve të kësaj shtëpie të Perëndisë. Dhe ti o Ezra, sipas diturisë së Perëndisë tënd që ti zotron, cakto zyrtar dhe gjyqtar që ti sigurojnë drejtësinë tër popullit që ndodhet në krahinën Matan Lumit, gjithë atyre që njohin ligjet e Perëndisë tënd, dhe u mëso atyre që nuk i njohin. Dhe ai që nuk respekton ligjin e Perëndisë tënd dhe ligjin e mbretit, t'i jepet menjëherë gjyqit, ose me vdekje, ose me dëbim, ose me konfiskimin e pasurisë, ose me burgim. I bekuar qoftë Zoti, Perëndia e jetërve tan, që i ka shtënë një gjë të tillë zemrës së mbretit, që të zbukuroj shtëpinë e Zotit që është në Jeruzalem, dhe më bëri të gëzoj favoret të mbreti, këshilltarët e tij dhe tërë princat e fuqishëm mbretëror. Kështu e ndjeva veta të trimëruar, sepse dora e Zotit Perëndis tim ishte mbi mua, dhe mblodha krerët e Izraelit që të niseshin me mua. Veprat e apostujve, kapitulli 7. Atëherë kryeprifti tha: A janë këto gjëra pikërisht kështu? Por ai tha: Burra vëllezër dhe etër, dëgjoni. Perëndia i lavdis ju shfaq atit ton Abraham, kur ai ishte në Mesopotami, përpara se të banonte në Haran, dhe i tha atij: Dil prej vendit tënd e prej farefisit tënd dhe eja në tokën që unë do të tregoj. Atëherë ai doli nga vendi i Kaldeasve dhe banoi në Haran, e prej andej, mbasi i vdiqi ati, Perëndia e zhvendosi në këtë tokë në të cilën banoni ju tani. Dhe nuk i dha atij trashëgimni në atë tokë, as sa një hap këmbe, dhe i premtoi t'ia japë për pronë atij dhe pasardhësve të tij pas tij, kur ai ende s'kishte fëmijë. Dhe Perëndia foli kështu: Pasardhësit e tij do të jenë të huaj në një tokë të huaj, dhe atje do të mbahen në skllavëri dhe do të keqtrajtohen për 400 vjet. Dhe kombin të cilin ata do t'i shërbejnë do ta gjykoj unë, tha Perëndia, dhe pas këtyre ata do të dalin dhe do të më shërbejnë mua në këtë vend. Dhe i dha atij beslidhin e rrethprerjes. Dhe kështu Abrahamit i lindi Isaku dhe e rrethpreu të 8 ditë, dhe Isakut i lindi Jakobi dhe Jakobit të 12 patriarkët. Dhe patriarkët, duke pasur smir Jozefin, e shitën në Egjipt dhe Perëndia ishte me të. Dhe e shpëtoi nga të gjitha mundimet e tij dhe i dha hire urtësi para faraonit, mbretit të Egjiptit, i cili e caktoi qeveritar të Egjiptit dhe të mbar shtëpisë së tij. Dhe ra një zi buke dhe u bë një shtrëngesë në gjithë vendin e Egjiptit dhe të Kanaanit, dhe etërit tan nuk gjenin ushqime. Por Jakobi dëgjoi se në Egjipt kishte grur dhe dërgoi atje herën e parë etërit tan. Dhe herën e dytë Jozefi u njoh nga vëllezërit e tij dhe faraonit ju zbulua farefisnia e Jozefit. Atëherë Jozefi dërgoi ta thërresin të atin e tij Jakobin dhe gjithë farefisin e tij, gjithsej 75 shpirtra. Por Jakobi zbriti në Egjipt dhe vdiq ai dhe etrit tan. Ata pastaj u mbartën në Sikem dhe u vunë në varrin që Abrahami pati bler me çmim argjendi nga bijtë e Emorit, atit të Sikemit. Por kur paafroi koha e premtimit që Perëndia i kishte betuar Abrahamit, populli u rrit dhe u shumua në Egjipt, derisa u ngrit një mbret tjetër që nuk e njihte Jozefin. Ky, duke vepruar me ligësi kundër fisit ton, i keq trajtoi etrit tan që t'i ekspozonin foshnjat e tyre që të mos mbeteshin gjallë. Në atë kohë, lindje Mojsiu dhe ishte i bukur në sytë e Perëndisë. Ai u ushqye për 3 muaj në shtëpinë e të atit, dhe kur u ekspozua, e mori e bija e faraonit dhe e rriti për bir. Dhe Mojsiu u arsimua në gjithë urtësinë e egjiptasve dhe ishte i fuqishëm në fjalë në vepra. Por kur arriti në moshën 40 vjeçare, i lindi në zemër të këshyrë vëllezërit e tij, bijtë e Izraelit.
Dhe kur pas e dikujt po i bëhej një padrejtësi, e mbrojti dhe ja mori hakun të shtypur i duke vrarë Egjiptasin. Por ai mendonte që vëllezërit e tij do ta kuptonin se Perëndia do t'u jepte shpëtim nëpërmjet dorës së tij, por ata nuk e kuptuan. Dhe të nesërmen u duk në mes tyre ndërsa po ziheshin dhe kërkoi t'i paqtoj, duke thënë: "O burra, ju jeni vëllezër, pse ja bëni me të padrejtë njëri tjetrit?" Por ai që ja bënte me të padrejtë të afërmit të vet, e shtyu duke thënë: "Kush t'ka vënë ty të parë dhe gjykatës mbi ne? Mos do ti të më vrasësh siç vrave dia të Egjiptasin?" Për shkak të kësaj fjale, Mojsiu u arratis dhe u bë i huaj në vendin e Madianit, ku i linden 2 bij. Dhe si u mbushën 40 vjet, ju shfaq në shkretëtirën e malit Sinai një ëngjëll i Zotit në flakën e zjarrit të një ferrishteje. Dhe Mojsiu kur e pa, u mrekullua për vegimin, dhe kur po afrohej për të vërejtur, erdhi zëri i Zotit tek ai. "Unë jam Perëndia i jetërve të tu, Perëndia i Abrahamit, Perëndia i Isakut dhe Perëndia i Jakobit." Por Mojsiu që dridhe i tëri nuk guxonte të shikonte. Por Zoti i tha: "Hiqi sandalet nga këmbët e tua, sepse vendi ku ti po qëndron është tokë e shenjtë. Unë kam parë qartë pikëllimin e popullit tim në Egjipt dhe i dëgjova pshëretimat e tyre dhe kam zbritur t'i shpëtoj. Tani pra, eja, do të dërgoj në Egjipt." Po këtë Mojsi, që e kishin refuzuar duke thënë: "Kush të vuri ty të parë dhe gjykatës?" Po atë e dërgoi Perëndia si kryetar dhe shpengimtar me dorën e ëngjëllit që ishte shfaqur në ferrishte. Ky nxorri jashtë duke bërë mrekulli e shenja në tokën e Egjiptit, në detin e Kuq dhe në shkretëtir për 40 vjet. Ky është ai Mojsi që u tha bijve të Izraelit: "Zoti Perëndia juaj do t'ju ngrej për ju prej vëllezërve të tu një profet si unë, atë dëgjoni." Ky është ai që në bashkësi në shkretëtir ishte me ëngjëllin që i fliste mbi malin Sinai dhe me etrit tan dhe mori fjalë të gjalla për të na i dhënë neve. Etrit tan nuk deshën t'i binden atij, madje e hodhën poshtë dhe me zemrat e tyre u kthyen nga Egjipti, duke i thënë Aronit: "Na bëj disa perëndi që të na prinë, sepse nuk dim që ka ndodhur këtij Mojsiu që na nxorri nga toka e Egjiptit." Dhe në ato ditë bën një viç, i ofruan flijim idhullit dhe u gëzuan me veprën e duarve të tyre. Atëherë Perëndia u tërhoq dhe i lati shërbejnë ushtrisë së qiellit, ashtu siç është shkruar në librin e profetëve: "O shtëpi e Izraelit, a më keni kushtuar mua vallë flijime dhe holokauste këto 40 vjet në shkretëtir? Apo më shumë mbartët çadrën e Molokut dhe yllin e perëndisë suaj Remfan, imazhe që i bëhet vetë për t'i adhuruar, dhe për këtë arsye do t'ju shpërngul përtej Babilonisë. Etrit tuaj në shkretëtir kishin tabernakullin e dëshmisë, ashtu siç kishte urdhëruar ai që i pati dhënë Mojsiu ta bëjë sipas modelit që kishte parë. Dhe etrit tan, pasi e morën, e mbartën me Jozoeun në vendin që e kishin pushtuar paganët, të cilët Perëndia i dëboi para etërve tan, dhe aty qëndroi deri në ditët e Davidit, i cili gjeti hir përpara Perëndisë dhe kërkoi që të mund të gjente një banesë për Perëndin e Jakobit. Por Salomoni i ndërtoi atij një shtëpi. Por më i larti nuk banon në tempuj të ndërtuara nga dora, ashtu sikur thot profeti: "Qielli është froni im dhe toka stoli këmbëve të mia. Çfarë shtëpie do të më ndërtoni ju, thot Zoti, ose cili do të ishte vendi i prehjes sime? A nuk i bëri të gjitha këto gjëra dora ime? O shafort dhe me zemër e veshtur pa rreth prerë, ju gjithnjë kundërshtoni frymën e shenjtë, si etrit tuaj ashtu po bëni edhe ju. Cili nga profetët nuk e përndoqën etrit tuaj? Ata i vran, edhe ata që paralajmëronin ardhin e të drejtit, për të cilin tani ju jeni bërë tradhtar dhe vrasës. Ju që e morit ligjin të porositur nga ëngjëjt dhe nuk e keni ruajtur." Kur i dëgjuan këtë fjalë, ata u therrën në zemër të tyre dhe kërcëlluan dhëmët kundër tij. Por ai, plot frymë të shenjtë, i nguli syt nga qielli, pa lavdinë e Perëndisë dhe Jezusin duke qëndruar në të djathtë të Perëndisë, dhe tha: "Ja, unë po shoh qiejt e hapur dhe birin e njeriu duke qëndruar në të djathtë të Perëndisë." Por ata, duke lëshuar britma të forta, i zun veshët dhe të gjithë një mendje të vetme u sulën mbi të, dhe si e nxorën jashtë qytetit, e vran me gur, dhe dëshmitarët i vun rrobat e tyre te këmbët e një djaloshi të quajtur Saul. Kështu e vran me gur Stefanin, që i therriste Jezusit dhe thoshte: "Zoti Jezus, pranoje frymën tim." Dhe si ra në gjunjë thirri me zë të lartë: "O Zot, mos u angarko atyre këtë mëkat." Dhe si tha këtë, fjeti.